Gurabia të buta, brumi së cilave bëhet me lugë dhe ndohet me lugë. Përgatitja shumë e thjesht, mund t'i përgatisin dhe fillestarët, ideale për me qaj kur keni mysafir. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e këtyre gurabijave shumë të buta, thjeshta, me pak përbërës, ideale për me qaj, kur keni mysafir, ja vlen me provu këtë recetë, në njëjën të madhe shtojna 2 vezë, të plota vezët janë të madhësisë XL, tek vezët shtoj gjysmë gote me sheqer, kjo është një gotë 200 ml që e kam mbushur gjysmën, dhe ja shtoj një vanilë sheqeri për aromë, dhe një lugë të çajit, lugë të vogël, me krep mbushur plot, dhe masën e përzij mirë. Morim një tel kuzhine dhe masën e rrahim mirë qërsa të formohet një lloj shkume. Mund dhe me mikser ta përzini masën, nuk do ketë problem. Kam rrahur mirë vezët me sheqerin, ka fillu që të formohet një lloj shkume. Sa më shumë që të bëhet rroja, aq më e lëmuar do ju del forma gurabijave. Tash ja hedhim një gotë 110 ml shmekos, një gotë 110 ml shmevaj, dhe morim një limon dhe pothuajse të tërën, jo bashkë komplet, lëvorën e limonit e bëjmë në rendë. Pasi kam bërë limonin në rendë, përsëri masën, kështu, me telin e dorës e rraj rreth 2 minutave, sepse vaji dhe kosi shumë vështirë bëhen në një masë. Pasi kam përzier masën mirë, tash ja shtoj millin. Gjithsej mill do na duhen dikon rreth 400 gram, ose më pak ose më shumë. Mirë po e shtojna në fillim një pjesë, nuk e shtojna të tërin, sepse duhet na del një brum i butë, dhe shtojna një paketim pluhur për pjekje, paketimi është 15 gramësh. Dhe masën e përzim në anë të një luke, nuk ka nevojë që ta punoj me dorë, sepse brumi duhet del i butë, jo i fortë. Dhe kur t'ja japim formën këtyre gurabijave, duhet që brumin ta ndaj me lugë. Një lugë për një gurabi është mjaftueshëm. Shtoj dhe në pjesë tjetër dhe përzim. Këtë mënyrë e kontrollojmë trashësinë. Kam formuar brumin, si që shifni është një brum i butë, duart i kam bërë me vaj, jashtu kam bërë dhe një lugë gjelle me vaj, dhe marim kështu brumin me lugë. Këto gurabija përgatiten vetëm se me lugë, bëhet kapja e brumit me lugë, dhe filloj që t'ja japim formën, kështu duart me vaj njipet forma lehtë, dhe ja japim një formë të lëmuar. Kështu që e kapim brumin me lugë, gjithë gurabija do e marrin masinë njëjtë. Për secilën copë të gurabijës nevojitet një lugë me brum. E punojmë kështu. Këtë mënyrë gjithë gurabijave ja japim formën. I vendosim kështu. Lojmë pak hapësirë njërën me tjetrën, kur t'i vendosim në tepsi, se brumi ka pluhur për pjekje dhe masa dyfishohet. Vazhdojmë tutje në mënyrën e njëjtë.
Gjithë brumit ja kam dhënë formën e gurabijave, gjithsej nga jo mas kam fitu një stenico, tash marrë një peron dhe sepër, kështu I shpoj gurabijat, nga pjesa e sepërme, dalin më bukur, kështu në këtë mënyrë veproj me të gjitha, gjatë pjekjes ju bëhet një kure pak më e bukur. Dhe gurabijat janë gati për pjekje, kanë nxehë furrën në 180 gradë dhe në atë temperaturë do I pjeki dikon rreth 20 ose 25 minuta. Gurabijat I kam larguar nga furra, kanë një aromë shumë të mirë dhe pjekja është bërë mirë dhe nga pjesa e poshtme janë pjekë shumë mirë, sepse temperatura nuk ka qenë shumë e lartë dhe në këtë temperaturë bëhet pjekja mirë dhe nga pjesa e poshtme dhe sepërme pjekën pothuajse njëjtë. Tash I mbuloj me një pecetë kuzhine, I loj që të ftohen dhe janë gati për konsumim. Gurabijat janë ftohur pak, ja largoj pecetën e kuzhinës, janë gati për konsumim, shkojnë shumë me çaj. Janë të buta, si që vëreli, të shkrefta, gjithë jo që përgatesni në këtë mënyrë gurabija, ju bëfshin mirë, ju falinderit që ndoni kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komente të bukura, mirëmbëjtje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.